Banorët e Bulqizës janë vënë në alarm pas konstatimit se një numër i lartë prej tyre shfaqen shenja helmimi. Rreth 100 qytetarë, mes të cilëve 24 fëmijë janë paraqitur në spitalin e qytetit me simptoma intoksikimi në harkun e 24 orëve. Helmim, kujdion, shenja me fjalë përzihi, me vjedh. Helmimi nga uji është dyshimi kryesor për bluzat e bardha, por për shkakun zyrtar do të priten analizat. Drejtori Hazizjella thot se piku i epidemisë ishte mbrëmjen e së shtunës. Piku i epidemisë ka qenë mbrëm në darkë rreth orës 8-9 të darkës. Nuk di të them me korrektësisë nga se mund të ketë ardhur, por dihet që të gjithë janë qytetarë të Bulqizës. Vinë nga qyteti i Bulqizës lagja e vjetër. Fluksi i pacientëve me shenja elmimi vjen nga lagja e vjetër e qytetit të Bulqizës, ku banorët thonë se linja e ysjellësit është amortizuar dhe mund të jetë ndotur nga minjera. Uji është nuk është tipizë, nuk konsumohet, ka një fjetë keqa, nuk është ajo që ishte. Por ysjellësi ka dyshime që kjo situatë mund të jetë shkaktuar nga uji. Ndaj për të sqaruar shkakun, ekspertët kanë marrë mostrat ujit që janë sjellë në Tiranë për analiza, ndërsa banorët janë urdhëruar të mos e përdorin ujin që u shkon në çezma. Kanë marrë me sekonda se s'ka, kishin frikë qytetarët pe ujin. Në pritje të përgjigje zyrtare për shkaqet e helmimit, banorët e Bulqizës mbeten në alarm, ndërsa numri i qytetarëve që shfaqin shqetësime vijon të rritet.